Marrja e punëtorëve nga jashtë është një zgjidhje që sektori i turizmit në vendin ton po aplikon në vitet e fundit për të mbushur boshllëkun në krahun e punës. Bizneset të thonë se zgjidhje mund të jetë aplikimi i pagave përtej sezonit turistik, duke frenuar kështu punonësit sezonal që të largohen drejt vendeve fqinje. Nuk jam jashtë Shqipërisë, por ndodhem në një realitet të ri në vendin tonë, ku gjithnjë më shumë po na shërbejnë të huajt. Kjo si pasojë mungesës së fuqisë punëtore vendase. Elizabeth për një viti është shpërngulur nga Uganda e Afrikës në Durrës për të punuar në turizëm. Për të treguar sa më mikpritëse me klientët, ajo ashtu si edhe kolegë të tjerë të saj, siç është Ambrozi, kanë mësuar edhe disa fjalë në shqip. Minqesi, mimbroma. Ma se mirë, 1, 2, 3. Të huajt i gjejmë në një pjesë të mirë të pozicioneve të punës në hoteleri, turizëm, nga ato të pastrimit, shërbimit, kuzhinës deri në ato të kujdesit për veten. I live here. Unë punoj këtu prej një viti, herë si kamariere dhe herë si bartender. Erdha në Shqipëri sepse duja të gjeja vende të reja për të punuar dhe isha kurioze edhe për mikpritjen këtu. Më pëlqen shumë Shqipëria, mendoj se do të qëndroj dhe 2 apo 3 vite për të punuar. Zgjodha Shqipërinë sepse përpara se të vija kërkova në internet dhe lexova që është një vend turistik me plazhe të bukura, pikërisht ajo që po kërkoja. From Indonesia, from Bali. Unë jam nga Bali, nga Indonezia. Kam ardhur këtu para 3 vitesh sepse pash në internet që kishte vende të lira pune. Mirë, po të punosh në një vend me një kulturë krejt tjetër, ka edhe sfida. Shqiptarët janë të mirë, por ka edhe pak konfuzion mes nesh sepse ti i thua një gjë dhe ata kuptojnë diçka tjetër dhe mërziten, por me kohën jemi kuptuar. Eksperti i turizmit Zakto Puzi thotë se një pjesë e mirë e bizneseve të mëdha zgjedhjen e kanë gjetur tek punësimi i të huajve, ndërsa bizneset e vogla mbeten në krizë. Ka një kosto më të lartë se sa punonësit shqiptar, për vetëm në arsye që duhet t'ju sigurosh dhe ushqim, fjetje. Kosto e një punonësi tuaj shkon 800 deri në 1000 euro. Dhe kjo përbën një problem kryesisht për biznesin e vogël. Heqja e problemit të sezonalitetit të turizmit përmes pagesës së punonjësve edhe për te muajve të verës, si dhe kthimi i shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, shihen si zgjidhje. Kryesisht në Greqi, të Italinë e Jugut, ku pagat e tyre neto janë pak a shumë të krahasueshme me pagat në të cilat turizmi ka arritur nivelet e tanishme. Sipas shoqatës së hotelërisë turizmit, çdo vit na mungojnë gati 15 deri në 20.000 punonjës në këtë sektor, ndërkohë në Agjencinë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive për periudhën janar-maj të këtij viti janë shpallur rreth 6.000 vende të lira pune në sektorin ekonomik, akomodim dhe shërbim ushqimor. Tani janë rreth 2.000 vende të lira pune. Ka një larmishmëri në fakt në vende të lira të punës të shpallura, ku kryesojnë ato me arsim të ulët apo të mesëm dhe përmendim kamarier, banakier, kuzhinier apo ndihmës kuzhinier, recepcionist, sanitar, punonjës shërbimi. Rajonet Vlorë, Tiranë, Durrës dhe Lezhë rezultojnë me numrin më të lartë të vendeve të lira të punës.